Leo të ndërsh, filluan shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të lën Mekën të shkojnë në Medinë. Kanoset rreziki i madh të mushrikë, nga se e dishin se Medinja është vend strategjik për tregti, dhe e dishin cilësit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që nuk i flet një popullit vetëm se i përgjigjë, dhe e dishin cilësit e me Medinas. Për këtë arsye grumbullohen urgjend mbledhën në vitin e 14 të pejgamberllëkut me 26 të muajit Safar. Mbledhën grumbullohet dhe si që quhet seanca e parlamentit të sallët e këshillit. Mbledhën mushrikët dhe thojnë, çka të bëjmë me këtë njeri? Nëse ki njeri, apo fjala e tij arrit në veshin e popujve të qerë, do të kalojnë në fen e tij, e pastaj do të kthehen neve dhe do të na hakmir. Për këtë arsye duhet që urgjent të merret një vendim. Propozon njëri prej atinëve dhe thot, ta burgosmi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam derisa të vdese në burg. Thuat se shejtani në këtë seancë prezenton në formën e një plakot dhe i cili thot se i ka marrë prej nejdit nga se kam dëgju që do të miri vendim përfundimtar për këtë njeri. Tha burgu, nëse jap në burgu, nëse e izolon trupin e ati, mirë po i den dhe thirjen e ati e kash e vështirë që të izolohet. Për këtë asi e meni dhe një mendim tjetër. I pavozoj diti dhe tha, do të dëbojmë prej këti vend, nuk do t'i lom vend në Mekë. Tha kjo është që dhashtu nuk është mendimi që luar, për çka këse prej asaj që u frigni, ajo do t'ju ka plos, çka këse popoj qërë do t'kalojnë fejën e Muhammedi. A dhe ngritët e Bojeli dhe thot, unë e kam një propozim dhe kam dëshirë që këtë propozim mos ma prishë, të grumbullojmë tri të shnosh dhe të voqishë, prej qdo fisit që jeton në Mekë, që të e simbolizon dhe e përfajtëson fisin e ti, dhe të grumbullon të shpia Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, dhe në kohën e natës, në kohën e rësis që e kishte zakon për nga meri Allah, flin të pasjacis e pastaj në mesin e natës, ongrit të për nga meri Allah, dil të në Mekë dhe ban të namaz, kur të del prej shtëpisë të ti, që japëmi ka një shpat të fuqishë, që të gjithë së bashku të mbisin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, tha kështu që gjaku Muhammedin shpërndat e gjithë fisat dhe s'kan mundësi të akmirët fisi Benu Hash. Atëre i thojnë të lumë që e Balhak, gjithmonë të e ke qëllu, për këtë arsi e mirët vendimi, që urgjen të nesërë, që do të sulmojnë për nga merin sallallahu alaihi wasallam, dhe Allahu Azza wa Jall zbrit disa jetën Kurani Kerim, në suratul Anfal, që tregon kurthet që pregadisin mushrikët kundra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk aw yaqtuluk aw yukhrijuk. Allahu Azza wa Jall ndëgjoi dhe shiqoi kurthet e jo besimtarve të cilët planifikonin të burgosin, të mbisin apo të dëbojnë, o jem korone, o jem korulla, pra ato përgaditin kurth, dhe Allahu Azza wa Jall është i baf që të mposht kurthët e tyre, wallahu khairul makirin, dhe s'ka mundësi të nga njën kurthët e qerve pran kurthëve të Allahu. Jenë Gjibrili a.s. dhe i tregon për nga merit sallallahu a.s. Allahu Azza wa Jall e njofton se qka kanë pregadit mushrikët, dhe i thot për nga merit Allah që mos të flen, mos të pushon son të tek shtrati ti. Dhe për nga merit sallallahu alaihi wasallam e kupton dhe e qon mesajin me ven. Për nga merit Allah të pregaditet për i gjret dhe transmiton Aisha e cila thot se ka pas zakon për nga merit Allah që në mes të ditës të na viziton, mirë po atë dit erë në mes të ditës tek Ebu Bekër Siddiku radiallahu anhu troket në derë, dele Ebu Bekër Siddiku radiallahu anhu, dhe thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Ebu Bekër, nxjerre familjen tonë prej dhome,
për shkak se kam disa fjalë sekret. Thot Ebu Bekr Siddiq, radiallahu an, fol lirisht o i dërguar i Allahut, se këto janë antarët e familjes tonë, pra janë ata që ta ruajnë sekretin. Tha ja Ebu Bekr, mash o dhon urdhi mash leju që të bëj hijret. Tha pe Ebu Bekr, e sohbe ja Rasulallah, atë shëqëroj o i dërguar i Allahut. Tha po ja Ebu Bekr, Ebu Bekr Siddiq, radiallahu an, fillon t'i ban pregadiq, dhe efton për nga meri Allahut Ali ibn Abi Talib, që i thot Ali ibn Abi Talib, sante, do të flish në vendin tim, që të mbulosh dhe kokën ja Ali, e inshallah s'ka për të ndodh do një belat, do një keq, që të kuptojnë moshrikët, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam është duke flet në shtrat, dhe vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam iman plaçka tek Ebu Bekr Siddiq elen pas shpinës së tij bashkëshorten e tij Saudën elen pas shpinës ilen antar të familjes së tij Zejnebin Ummu Kulthumin dhe Fatime te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me Ebu Bekr Siddiq radhiyallahu an drejtohen drejt Yemenit arrin te moja e një kodrës e quajtur kodra thaur, gjitën lartë, që pe amerit Allahut, ju plagosën dhe ju përgjakën kom duke unë gjitë lartë, bashme e Ebu Bekr Siddiq, radiallahu an, dhe inë të kjo shpel, dhe vjen natë, arrin këta të rinë, për e dhomas pe nga merit, sallallahu alaihi wasallam, e shiqojnë për plasat e derës, e shofin se pe amerit Allahut anësh duke vjetë, a faktikisht ishte Ali ibn Abi Talib, e shofin duke fjet, presin që të del pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në kohën e namazit që ta mbysin, ndërsa pejgamberi Allahut nuk ishte prezent, djohet në mëngjes, Ali ibn Abi Talib që të shef, se shtëpia ti është rrethu me disa burë, dhe e shofin se pejgamberi Allahut ka dal, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka shpëtu kurtheve të tyre, ngritën të gjithë me kasë, i blokojnë të gjithë rrugët, thot Ebu Gjehli, a i cili, na i ben kokën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjalla po të vdekur, i ka 100 deve dhurat, dhe a i që e sjell kokën e Ebu Bekrit, i ka 100 deve gjithashtu dhurat, deri sa e kërkojnë çdo vend, dhe transmetohet Ebu Bekr Siddiq, i cili thot, ishte në shpel, pe nga meri Allahut me Ebu Bekr, arritën ata që e kërkonin deri te grika e shpellës. Deri sa Ebu Bekr Siddiq filloi të friksohet. Tha ja Rasulallah, këto janë komët e tyre. Sikur të ulin kokën, do të na shohin. Tha pejgamberi Allahut, o skot ja Ebu Bekr, hershja Ebu Bekr, ma dhannuke bi thnejni, wallahu thalithuhuma. Çka mendon për di persona kur tretin e kanë Allahu? Allahu azza wa jall i verbëroj armiqë të pejnë Amerit sallallahu alaihi sallam dhe vjen të Abdullah ibn Ebi Bekr bun të me to dhe japit të lajmet ditën zbrit të Abdullah gjali Ebu Bekrit ndë gjonë të qka po flitët në Mekë gjatë natës japin të lajmet pejnë Amerit sallallahu alaihi sallam ndërsa Amir ibn Fuhejra që pat organizua Ebu Bekr Siddiq kalon të me dhenë të ti që të hum të rajët e Abdullah ibn Ebi Bekr. Abdullah ibn Bekr vinë të notë, zbritë në mëngjes, dhe mos t'i lojë e farkemët që të zbulojnë se ku është fshe për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kaloj ditën e gjumo, natën e gjumo për nga meri Allah në shpel, natën e shtun, kaloj në shpel, dhe natën e dil, dhe pat lonë takim për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Pas tre ditë, por e patën bon me qira, një udhërafies që atregon të rrugën e Hixhret, Abdullah ibn Urajkit, i cilin atë ko endë si shte musliman, me gjitha ta, ishte besnik dhe pejgamberi Allahut, ja dhan dideve, që pas tre ditëve do të akohen të shpela thaur, dhe ndodhi pas tre ditëve, vërtet që erdhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nisët për rrugën e Hixhret, para se të ndatë me Mekë,
qanë pejgamberi Allahu dhe thot, Allah, ti e vendi më i dashur i imin zemrën tim, se kur që mos të më kishin dobu prej këti vendi, asnjëherë nuk do të kisha lëshu Mekën, asnjëherë nuk do të kisha jetu me një vend për mes Mekës, pejgamberi Allahu të donë të Mekën, vend lindjen e ti, me gjitha ta, ndodhi ajo që e para lajmëroj Waraka ibn Nawfel, i cili i tha, si kur të jem atë dit i fuqishëm dhe i ri, që të mbroj kur populli jot do të dëbon. Pejgamberi Allahu, ato dit u abitë dhe thonte, i ftoj unë për xhenetin Allahu, i ftoj që të jenë të lumtur këtë dunjo, e ata më dëbojnë nga shtëpia ime, ata janë që më dëbojnë nga shtëpia ime, tha Waraka ibn Nawfel, ja Muhammed, s'ka ardhë asë njeri, me atë që kërë ardhën vetëm se, është armitsu, apo është dëbu, apo është jetsu. Pra leo të ndërshëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e hanë të në ditën hec, të në natën hec, deri ditën e martë në drek, thot e Bubekër Siddiq, pejgamberi Allahu të është lodhë, është raskapit duke hec, me zi se kanë gjetë një jehije, shtronë e Bubekër Siddiq, ja pregatit vendë, që të pëshon pejgamberi Allahu, tha skara me fletë vetëm se ka zonë gjumë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kaluan disa ditë, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kaloi rrugën e Hixhretit, derisa Ebu Xehel i patë premtu dhe patë thonë, a i cili e zënë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i ka 100 deve, me kasit e kërkonin çdo vend, pejgamberi Allahu s'patë morë rrugën e Medinës, patë morë rrugën e kundërt, derisa kaloi një ditë në kom drejt Jemenit, pasaj kthehet kadeti i kuq, pra në rruga që nuk kalonin zakonisht njerëzit, e pasaj kthehet për Medinë, derisa Suraka ibn Malik ishte ulën në Mekë, të gjithë fliqin, të gjithë hulumtonin, ku ta gjejnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që të morin këtë dhurat të premtuar prej Ebu Xehlit dhe parisë së Mekës. Tha derisa erdhën disa njerëz dhe thanë, i kam pa di njerëz apo tre njerëz, një tufë e vogël që kalon të kadeti kuq. Suraka tha e kuptova se kanë në këtë drejtim. Atëre tha ja humba trajët dhe i thash jo, nuk janë ata, po është filoni dhe filoni. Tha me nxitim, shkova në shtëpi, e mora kalin, hipa dhe drejt pejgamberit të Allahut. Tha deri sa u afrova afërti, tha shkoj ishte masati, Ebu Bekër Siddiku, her hec të parën, her hec të pas pejgamberit të Allahut, her hec të nonën e gjatë, her hec të nonën e majtë, dërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, tha se këthen të kokën dhe lexon të Kur'an, derisa ufrova dhe mendova se do t'i zonë, Ebu Bekër Siddiq u frigët, pejgamberi Allahu tha nuk u frikë fare, bani dua tha vetëm shafitën kom të kalitim, tha e kuptova se vallaj këta njerësën i marë në dorë, atër e lipa prej Muhammedit që të mjape siguri, i jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siguri, dhe premton pejgamberi Allahu, Suraka ibn Malik, i thot pejgamberi Allahu, da të dit ishte i dopt, patlon familë, patlon pasurim, patlon dosen, unë gjekte dhe u lipte pejgamberi Allahu, me gjitha ta pejgamberi Allahu, si qënë Suraka ibn Malik dhe thot, ja Suraka, si kur po të shof ditën, kur do t'i vesh bilizikat e mretit të Persis. Si kur po të shof ditë, kur do t'a vesh bilizikat e mretit të Persis. Tha Rasulullah premtim, tha premtim. Pa ata muslimanet, kur e qliruan Persin, e muron Suraka i ben Malik dhe ja vishën, kol tukec që kishin në lerë sa nimi devë, i la 100 devë, që t'i fiton nimi deve, tha ojo Suraka, në fillim të ditës, ish nëse me gjdo kusht, të zonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, të gjallë apo të vdekur, e i thash Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, a ke do një kërkes nga unë, tha jo as gjons në duat, vetëm se mos në zbulo, tha në fillim ditës, e kërkosh në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në mbromje tha e mbrosha Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall ban qudir, tha nuk e takojsh në një grup që e lipshin Muhammedin dhe i thajshna, hesni që tërka se që kënes ka kur gjo, hesni që tërka
se kanë ndejsën e gjeni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe bejamir Allah arrit afer Medinës pushon, dalin Medinasit për të prit pejgamberin Allah, derisa gëzohen Medinasit e presin në Kuba, të gjithë krumbullohen rreth Ebu Bekr Siddikut, duke mendu se Ebu Bekri është pejgamber, ndas nga se Ebu Bekri u patthi e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ende su patthi, edhe pse Ebu Bekr di vet ishte më i ri se pejgamberi Allahut. Tha mirë po Ebu Bekr radiallahu ta'ala an e strehon të pejgamberin Allahut, pastaj e kuptuan se ai qenë ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Urayqit arrin me to në Kuba. Pejgamberi Allahut 14 ditë qëndron në Kuba, e ndërton xhamin e parë, të përmendon Kurani Kerim Kuba, që e viziton të pejgamberi Allahut. Shpesh herë ditën e shtunë dhe thonte, ai që merr avdes në shtëpi, apo pastrohet në shtëpi, dhe ven në Kuba dhe i fal direqat, e ka shpërblimin sa një umre me bon për Allah.